Atmosfera është festive në kuvendin komunal në veri të Mitrovicës. Ambienti i tillë u krijua nga asamblistët serb që po aplaudojnë ndërheqjen e kryetarit Goran Rakić. Njëjtë si Kurakić vepruan edhe tre kryekomunarë tjerë të Zveçanit, Zubin Potoku dhe Lepo Savićit që funksionojnë nën sistemin e Republikës së Kosovës. Ostavku në mes të gradonaçit të opshtinë Severnë. Jap dorëheqje si reagim kundër vendosjes së taksës 100% për mallrat e servis, i cili është veprim jo civilizues. Me këtë na rrezikohet e drejta për jetë, shërim, informim dhe mbetje në këto toka, po na rrezikohet një krizë humanitare për masave të mëdha. Arsye për lënën e pozitës së kreut të komunës serbët e lidhen edhe me aksionin e ditës së premte të policisë, ku arrestuan 4 persona. Tre prej tyre dyshohen se janë të përfshirë në vrasjen e politikonit Oliver Ivanović, por policia nuk arriti të kapë nën kryetaren e listës serbe Milan Radojčić. Kishte tentim të vritet nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić, por nacionohet e drejta në jetë, paqe dhe siguri, mendim dhe veprim politik, kjo nga policia e Kosovës. Pas dorëheqjes së kryetarit, në këtë seancë të pazakontë asamblesit të përkatësisë serbe, firmasin një deklaratë për ndërprerjen e çdo komunikimi me Prishtinën zyrtare. Krejt të pa informuar me këtë dridhje politike, dolën të jenë përfaqësuesit të shqiptarëve në kuvendin komunal në veri të Mitrovicës. Ata thanë se ende nuk janë kontaktuar nga qeveria qendrore. Unë personalisht nuk e kam ditë që do të ndodhë një gjë e tillë. Në ftesë ka qenë si pikë rendi ditës situata e sigurisë në komunën tonë. Ndërkohë të martën, gjyqtarë dhe prokurorët serbë në gjykatën themelore të Mitrovicës kanë ndërprerë punën. Kjo në mbështetje të veprimeve të përfaqësuesve të tyre politik.